Lisiane opozita, fillojmë me është i takon shtetit. Deputetëve vetëndoses janë kundër, po s'kan drejt me votu sepse në grupi parlamentar ata kanë vendosur për me përkrah. Domethënë, Bartezeti duhet me përkrah nëse e pjesë e normal. Gjysma, që unë garantoj, gjysma janë kundër. Gjysma, për organizimin e partisë së shtatit. Gjysma. Gjysma e deputetëve të vetëvendosjes janë kundër projektit civil, po thoni? Këti njeni. Nuk kanë drejta din me votu kundër sepse kanë presion e partis. Veç disa prej ata, normal, ata kanë vetëvendose ka deputetja me shami, normal, se nuk voton kur, ose kanë deputet tjera cili kanë qëndrim pak ma ndryshe. Ata veç kanë dalë, edhe ata janë të pritë me njura qyshe disciplinuohet prej vetëvendosjes. Do me thonë, ata kanë thënë, ti mos je në liste e vetëvendosjes. A pse, sepse kundër, na kemi vendosë, se duhet me votu. Edhe ata s'kanë drejt me mendu. Lirë, ha, është vendimi i partisë. Edhe tash, edhe unë e qyre, se nuk ka kuptim me hinë që se konspiracionet dhe tila, se ti nuk e dhe nga brenda sa ndonë dhe në fund të ditës nuk është që ne interesojnë ma shumë të atë. Ti mundesh me paramendu, ama unë jam me ata. Cila është pasoja për qëtëtarë të vendit tonë. Unë e di gjende miranda e kutë andit bre, unë jam atje, unë kam kolega atje. E 10% të popullotës të këti vendit. A 10% kush ka ma dhe bre tonë? Ja luftojmë shumë për grupet e ku e ki pak të statistik, bre? Muj me i ljupa të statistika, preorganizova me në rënëme i ndërgumëtore modën të vakun, kjo është tash me të regu me bëdnesh, nuk ka nevoj me të citua të organizova. Ato dihen. Po, le të përfundoj fjallin të normal, po që e kem pas një aksion para disa viteve, ndoshta dy, nuk jam i sigur, ku kem folë për riciklimin që e ka bë vetëvendosja në momentin që është fut në zedhje. Aksioni e ka pas emrin Recycle Bin, sepse riciklimin e ka morë si mjeshtri për me fut brenda vetës, brenda partis, rrymat e ndryshme ideologike edhe rrjedhimisht të shëndru parti në catch-all party, që quët parti që kapë gjithka. Pra në levizjen vetë vendose... E mani o kun. Barës me visorin, barës me yllin, e mani o kun. Pra nuk është që e kanë qenë partin për mi marë, po e në kun aty. E mani është fuqizu në momentin që janë fut edhe antartë të tjera të, që sot janë krahu konservator i Levizjes Vetëvendosje, edhe, që përdu më thonë këto, është që në fund të ditës, kur vjen qështja për disa sende jetike, për cilat kanë darja shqiqare, këta deputet kanë me ta cungu një lezë të cilin në fund të ditës ti po pretendon që po shtynë për para, sepse nuk mundet për brenda një partije me pas edhe liberal, edhe konservator, edhe leninista, edhe erdoganista. Kjo nuk mundet me egzistu ashtu, sëpse asë një politikë për para nuk mundet shme shtu, me shty. Edhe në fond, kur ma të fëqizum forcat konservatore nuk ka qenë për brenda kuvendit të Kosovës, se sa për brenda grupit parlamentar të Levizjes Vetëvendosje.